Si është Vjen ministra e shëndetësisë. Jo, re. Bashkë me ministrën e turizmit. Të dyja tash, tha. Ha me the, tani me bërë lek, the? Ja, i tha, po si është i ma bë? Që është ai që s'do me bë lek, më fuj ti mu. Që të bëni lek, tha, ne mos përfundoni në Gjermani si ato të tjerë të shokët e juaj, tha. Lani plaka e pleqa ne tha. Pa, me në rjush kur Pa ashtu, kur të shtinë edhe kur shumë. do fusni hormonet, tha, në trajtime. Kështu. Si do fusi hormonet? Hormonet e reja se fillo ky turizmi LGBTQ tash, që vin këto nga ona e onës, nga Italia, nga Franca, nga Spanja. Na tha ministra ne do bëni turizëm LGBT qarta. I tha ne ku ka ujëra termale këtu më vlla? Ujëra termale vetëm për metet e Ndibër ka. Po pra, e jo, tha, jo, tha se është turizëm, tha që vin këto me ndru krahun, tha, ke parasysh? Po. Si me ndru Nga timon me krat majt, në timon me krat djath. Mekanika? Me kalu Ilberin, mama. O, E, e, Ah, pra, ma, bas, ta s'kuptojnë fare. Do të thënë, e se je ti një gocë e vogël e fut me kej trupi burri, Po, që je burri pensionist mesatar, Fatorino për shemb. Ke më ose ndoshta je një demokrat me një trupit socialist. Po, edhe ku vjen vjen aty te spitali Vjen këtu ke ne dhe ne trajtojmë Ne domethënë. të bëjmë dermon ti, lale. Çfarë thua? Këtu në shtet bëhet vetëm konsulta ti bisa, mos keq kuptojnë. Po, po, Se pra, hormonet nuk i kena këtu, i kena ke klinika jon Rrëshdi Piperi. Po. A, vetëm konsulta është falas, Po ë? pritëre. Ha. Ka bon konsultën falas, Po. pastaj vjen se ne do të marrim edhe atë menimin tat se si e do me mor hormonin. Po, fiks. Do me mor ka huna, ka veshja, Ah, ha, ha, ha. me pika ke syta që të Shi, bëhen shi, syt shi. me cep kështu. Çajo me. Ky është hormon. O hormon origjinal, Ore, hormon gjaka- bio. Ore, Ai gjaka sa si. vi hormon. Ai gjazi urea bu. Jo, po jam më ja si Jo, ure. gjasi- Tashi këtë e përzjen me oj çaj dafine, e përzjen me ato. E del si xhel. Del si tip xheli ajo, e aplikon aty ku do me, për shembull, do me frym mollza ti, thap, apliko këtu. Po, pra, do me thënë me pak fjalë, mas aplikimit të hormonit, futen të tepërtat dhe dalin të mangëtat. Po. E parasysh? Shumë e drejta. Ke fort drejt për të. Tashi, ka me injeksion, ka thjesht me fërkim, aplikon aty, ka lloj lloj ti. Edhe me Me fërkime? supost ka për shembull. Se që ka pritë se që ka njoni i gjaje këtu më duket se ky është për hormon. Po, ani. Duket e. Jeni mirë. Ha me çka Mirë ke? çaj. Ore, unë vuaj nga, Foto, foto. Hajde, çka? vuaj nga prostata, bre, doktor. Me prostata. Po, po. Po ku ka problem që si jep zgjidhje klinika A, Rushdie mo, bre. Piperi, eri, eri. Lek, a ke lek? Kam 3000 euro. 3000 euro. Ulë shpejt, ja. Qa, Nga se bën? Nga Ore, prostata për prostata, prapë, po, thaj. mbaron. A vështë, që ke hongre? Shtroje, shtroje ti, shtroje. Shtroje. Do t'ju Do demonstroj asistojmë live tash. një rast me që ne ndodhi kështu si me kofshitencë. Narkozën, më e çik narkozën. Ne narkozën mirë. Kthej çik xhaje. Ore, Aty, në si korridor. fillim, kolegu i fut narkozën, Unë marr hormon tjetër. Hormon? E, më fal, çfarë hormoni është Të ai? lëm xhaje. Ky është hormon origjinal. Ky ndro krahun e timonit lale. Po nga gjetët apo? Na e pruni ministre. Pa kena marrë mre. Oe, o, o hormoni bo vetër. Ore, bash do O, bio. punë më si e po apet se pacienti shtri. Aha. Po Gabor. po përpëlitej pacientin duket. Ekspertun petrolium. Ore, magjie. Ku jemi të Ne Harry këtë Potter? miqja këtë veja tjetrit. Pejsu Petroman. Hajde dhe si. Kujdes, a ke dhimbje? Hormonu, Ata shu, ha? Ore. hormonum bazonum. Hormonum expensive. Ganti. Çon. Hajde, hajde. Hajde. Hajde dish. Hajde. Hajde xhaje. Hajde. Hajde, jem të rrezitit. Çfarë më bën mua ju? Hajde Asi tash. gjë. I ke bëj çik pagesën aty po. Se asi probleme prostatën tash, jem rregull. Po pse çfarë më bën? Tash i vetëm mos ngrej pesha një dhe për një muaj do vish të bësh atë morfologjikën. Mori vesh. Po, edhe do fillosh acidin folik urgentisht. Ua, se je shtatzan. Gjoksin për momentin e ke dyshi, po deshe me bo treshit, aplikojmë hormon tjetër. Faleminderit. Dakor? Ke klinika e ke për. Se do të thon gocat aty po. Pa, ashtu. Ha. Ah, bas, ju bëm ilaç me hormon. E po që të poshtë tash. Kujdes se do të fryhen durt. Duhet me shku me la duart. Po, doktora. Ma hapi çik rakin. Hapi çik. Turet gamor. Po doktora. Ha. Ore doktora, ku ishte kjo klinika më? Sa kaloi Ilberin? Kishte të futë perime majtës. Po. Lexo aty o tabelë e madhe. Ruzhdi Piperi, eri, eri. Vjen aty me marrë punë. Ti vise për shembull hajde po të dush, mund të bëhesh grua, e ke parasysh? Ore, E di çfarë leku ke për të kap nëpër burgje? Po. Leku Ore, lek. leku i nxjerr lekë të hormonit i nxjerr brenda muajit. e. E në ti Ola po do me ndro profesion, hajde të bëjmë burr, e në kandidat për kryetar bashkie, këtë marrë E ke 100%. Zotin. Po, Do me një. Do kredit but, do dokumente për jashtë shtetit, do i përfiton të gjitha. Mirë, Ç'keti? lare, lare se e morëm informacionin e dur. E si se ti keme edhe të lajën e çik se jena po e laj. Po, Po, se duhet- ju fryën duhet. duart. Dhe disinfektuar se I gjena ty mundësi. hormoni e ke. Po, po, bëhet dora. Hajde, Do hajde. ju rritën thonjë, do ju rritën thonjë. Po, ore, Po prandaj po them.